Atëherë përshëndetje, po takohemi kështu në Kosova Live, ndërkohë që po e vazhdojmë këtë specialin e nisur qysh herët me Shkodranin, me zhvillimet nga Kuvendi i Kosovës, saktësisht nga seanca konstituive, dhe ka një momentum të ri, një zhvillim të ri, pasi është ndërprerë se kjo seancë me kërkesë të kurtit, i cili në fakt ka kërkuar kohë shtesë për marrëveshjen për presidentin, dhe më pas natyrisht Dehari që po drejton të këtë seancë e ka ndërprerë. Dhe kjo ndodhi derisa po pritej që lëvizja vetëvendosje, më saktë kryeministri në detyrë Albin Kurti të jap një propozim, një emër për kryetar të Kuvendit, për kryetarin e ri të Kuvendit, ndërkohë që pati dhe shumë kritika për faktin se tashmë kur Kurti është betuar si deputet, mori kohë që të bëj edhe një fjalim, që ndonë se... Një fjalim dhe ajta që duhet të thënë që nuk ka propozim nga vetëvendosjet për krye parlamentarin, kërkesa për këtë ndërprerje është shpritur me reagimet të shumta, ka deklarime, ishte më parë Besnik Tahiri, tani do ta kemi edhe Zemajn nga LDK, jemi gati për ta dëgjuar, sepse do të kemi edhe shumë biseda në studio, shkojmë. Viti 2025, që flet për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit, ju kujtohet ai ngërçi i atij viti, brenda 30 ditë duhet që Kuvendi i Kosovës të jetë i konstituar, që nuk kupton zgjedhjen e kryetarit dhe të nënkretarëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Çdo interpretim tjetër na fut në krizë kushtetuese ose çdo shtyrje nga 30 ditëshi që nga data e certifikimit të rezultatit zgjedhor, që nëse nuk gaboj ka qenë data 8, ndërsa sot është data 6 që i vjen 30 ditë kalendare. Kurti thotë që po kërkon kushtesë për eventualisht bisedime, a keni shpresë që brenda ditës me u bëni marrëveshje mes LDK-s dhe vendosjes? E gjitha koha kushtetuese është në ditën e sotme, sipas interpretimit dhe gjykimit tim. Nëse hymë në një fazë tjetër që nuk ka interpretim shtesë të vendimit kushtetues ose nuk ka dhe sankcion që besa, është sankcionet, ju dini që nuk ka ndonjë sankcion për momentin për shkeljen e vendimit të gjykatës kushtetuese, vetëm vendimet që janë morale dhe gjithmonë kanë qenë të zbatueshme. Shpresoj dhe besoj që brenda ditës së sotme mund të ketë ndonjë lëvizje pozitive, por mbetet të shohim çka është ajo, ka ose nuk ka, po votat për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit mendoj që i takojnë gjithmonë shumicës parlamentare dhe si pozicion politik. Është LDK-ja në pjesë e këtij skenari për ndërprerje të seancës konstituive? Jo, ne nuk kem qenë as të njoftuar, nuk kem qenë as të informuar, këtë çka ka rrjedhë patë edhe vetë nga seanca kuvendore, ku ishte e pritshme vetëm deklarimi i emrit, sepse nuk ka debat në seancën konstituive, po ky është Albin Kurti, ai din edhe debatoj edhe të hap fushat elektorale, edhe të kërkoj shtesë, duke menduar që është një edhe i vetmi mbi kushtetutën edhe mbi vullnetin politik të dalë nga zgjedhjet e fundit. Faleminderit shumë. Dëgjuam kështu deklarimin e Zemaj, ai tha që nuk kanë pas informacione që sot nuk do të ketë një emër të propozuar nga lëvizja vetëvendosje, ndërkohë që përmendi dha që thash më herët faktin që kryeministri në detyrë Albin Kurti mori fjalën dhe filloi në një farë forme, siç tha Zemaj, të bëj debat, flas për ato takime që ka pas qoftë me LDK-n, por qoftë edhe thirrje që i ka bë AK-s dhe PDK-s. Kjo tha që kjo ka bërë që edhe deputetët të reagojnë nga vendet e tyre në shajm proteste, sepse debati nuk ishte në rand të ditës. Ndërkohë, ka lënë opsion tjetër për një takim mes lëvizjes vendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, saktësisht Kurtit të Abdigjikut, një takim të dytë ka pasur dje, por edhe ky takim pa rezultat. Kemi shumë për të folur. Kretë në fillim me ne është Tom Gashi. Tom, mirëserdhje. Shëndetje, faleminderit për ftesë. Okej, një moment i ri që u kryua pra ndërprerja e seancës, nuk pati një propozim nga Kurti, kohështes për presidentin. Një koment hërs. Mendoj që duket që për arsye tani më të një ora gjithçka është e jashtëzakonshme. Edhe kjo që ndodhi sot para pak minutave është krejtësisht e jashtëzakonshme, sepse deri më tani nuk ka pas situata të tilla. Por duhet të kemi besim faktikisht të plot që zoti Kurti, lëvizja vetëvendosje të shëron edhe pak kohë, seanca mund të vazhdojë edhe ditën e sotme, mund të vazhdojë edhe ditën e nesërme, sepse me përfundimin e ditës së nesërme që i bie deri në mesnatë, ka lënë afati për konstituimin e Parlamentit Republikës Kosovës të dalur nga zgjedhjet e 7 qershorit. Sido që tjetë, kjo po shihet haptas, do të thotë pa marrë parasysh që nuk thuhet, është propozuar do të thotë një termin tjetër, është shty kjo seancë,
me vetmin qëllim që të bisedojnë prapë, kemi takime prapë me LDK, ndoshta edhe me partitë të tjera për zgjetur formulën magjike, të cilën nuk po e gjejmë që 3-4 palë zgjedhje për zgjedhjet e presidentit. Do të thotë krejt strumbullari apo krejt problemi themi është zgjedhja e presidentit. Dhe kjo arsye është që jo që presidenti do të zgjedhej ditën e sotme, por është arsyeja ligjore kushtetuese që pas konstituimit të parlamentit janë 60 ditë. Po, është edhe ana tjetër që e thanë edhe shumë prej atyre që reaguan deri më tash. Thjesht Kurti po krijon momente të reja, kriza të reja për ta quar vendin në zgjedhje. Pra, përveç kësaj që ti e sheh që Kurti vërtet po tenton për çështjen e presidentit. Dhe realisht, a është ky një moment që Kurti tregoi se është interesuar Ne këtë mund të themi ditën e pasnesërme, eventualisht, mirë po tani kjo kohë që po kërkohet nga zoti Kurti, që është aprovuar faktikisht nga zoti Avni Dehari si kryesues i përkohshëm i kryetari parlamentit, do të thotë kryesues i përkohshëm është, shohmi se kjo kërkesë e tij a do të sjellë ndonjë rezultat. Arsyeja mund të jetë ajo që i është ofruar LDK-s që të ketë kryetarin e Parlamentit të Republikës Kosovës. Dhe përgjigju e ka thënë nuk na duhet. Mirë, po gjithmonë mund të ketë ndryshime, sepse tani jemi në një presion të madh që mos fillon numrimi i ditëve, që janë 60 ditë, 2 muaj faktikisht prej momentit konstituimit parlamentit, atëherë definitivisht duhet të zgjedhim presidentin, duhet ta zgjedh Parlamenti i Republikës tonë, ta zgjedh presidentin apo duhet shkojmë në zgjedhje të parakohshme. Dhe tentativa është që mos hyjmë në ditën e parë që fillon numrimi atyre 60 ditëve. Kjo është shumë e qartë, pa marrë parasysh që kështu nuk është thënë. Okej, kjo që nuk e propozoi kryeparlamentarin, flet pak për këtë që LDK-s i ka ofruar këtë pozitë, po që Abdigjiku e ka thënë, nuk jemi të interesuar për këtë, sepse sot mund ta bënte në këtë moment Kurti, ç'ta propozonte këtë emër. Po, pra për herë tretë po e përsëris vetveten, faktikisht që mos hyjmë në ata fatin 60 ditor, sepse nëse para pak minutave apo nëse pas një ore apo kurdo që mund të ndodhë ditën e sotme apo nesër, atëherë i bie që afati maksimal për zgjedhjen e presidentit është 60 ditë. Dhe tentativa është që eventualisht ndoshta do të ketë takime publike apo jo publike me LDK-n apo me dikë tjetër që të vijmë në atë fazë faktikisht që të tentohet të bën numrat për presidentin, sepse guri është duke u gjujtur më lart, do të thotë duke u gjujtur tek ai 60 ditësh maksimal për pas president. Se nëse shkojmë në situata të tilla, atëherë do të jemi në situatë që kemi qenë spaku për 3 herë deri më tani, që ta fajsojnë partitë politike njëri tjetrin, sepse secila parti politike e ka dhe planin rezervë përveç atyre që janë deklaruar që do të besin opozitë. Kemi një orë kohë për të biseduar pikërisht për gjithë ato që ka ndodhur dhe çka mund të ndodhë tutje, por e kemi gazetaren Elma e cila e ka përcjellë edhe nga afër seancën për konstituimin e kuvendit dhe do të na sjellë detaje. Përshëndetje Elma. Përshëndetje edhe për juve në studio. Momentalisht ndodhemi në hollin e kuvendit të Kosovës, pasi tashmë siç dihet seanca e parë për konstituimin e kuvendit që u mbajt këtë ende nuk vazhdoi për shkak se kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti kërkoi kushtesë nga partitë politike për të arritur një marrëveshje mes partive politike në këtë rast, ndonse kishte marrë mesazh të qartë, nëse mund të themi, nga Aleanca dhe Partia Demokratike e Kosovës, të cilët edhe më herët i kishin thënë jo takimit me të, ndërkaq nga Lidhja Demokratike me Lidhjen Demokratike të Kosovës vazhdoi edhe 2 takime ditëve të fundit, njëra ishte një ditë më parë, tjetra 2 ditë më parë. Shohim që po vjen Ramush Haradinaj, tashmë deputet i Aleancës, ndërkaq nuk dim nëse do të prononcohet për shkak se pak më herët u prononcua, u deklarua para mediave Besnik Tahiri, gjithashtu deputet i kësaj partie. Atëherë, Ajda, Elma, po e marrim në një lidhje direkte ti me Kadriaj. Veprime zotë Dehari dhe a keni qenë dhe një paraprakisht? Jo, në fakt ne kemi pritë që sot propozohet një emër për parlamentar edhe të votohet nga lëvizja vetëvendosje, pashkurt ndodh konsultimi i kuvendit. Krejt kjo është e papritur. Keni qartësi se çfarë do të ndodhë për shkak që po përfundojnë afatet kushtetuese për në fakt nuk e kemi asnjë qartësi, sepse zoti Kurti deri më sot s'u ka bërë vonë,
tash vazhdon për më smë buvon. Keni njoftime shtesë kur do të thirret kjo seancë, kur do të vazhdojë? Absolut. Si e vlerësoni këtë veprim të Zotit Dehari dhe vendosjes? Si është veprim e Zotit Dehari, në fakt Zoti Dehari e zbatuar në Albin skenarin e Albin Kurtit edhe lëvizjet e vendosjes. Si e vlerësoni këtë, sepse ka të bëjë me parlamentin, institucionet më të lartë ligjvënës? Asnjë befasi nuk është çfarë ndodh në këtë Kosovë dhe në kuvend kur është në pushtet Albin Kurti. Bëhet pjesë alianca për bisedime shtesë siç po kërkon Kurti? Nuk, derisa na e kemi parashur kushtet, nëse i plotëson kushtet, kemi premtuar se ju si grup parlamentar do ndërmerrni hapa ligjor në kuptimin se të qartësoni çfarë do ndodhë? Ta shohim ditët bashkim çfarë do të ndodhë, a do të thirrën në seancë apo çfarë do të ndodhë, do të presim. Do të jeni pjesë në ndonjë skenari ku thirret një seancë tjetër dhe ndërpritet prapë? Nuk. S'mojmë edhe në përgjigje, do të kthejmë, do të konsultohem sipas rrethanave e kushteve. Atëherë, Time Kadria, i deputete e zgjedhur në këtë legjislatur, përsëri në këtë legjislatur, dha një deklaratë pothuajse të ngjashme edhe me ato që i tha pak më herët edhe Besnik Tahiri, të cilët nuk po e konsiderojnë fare të duhur faktin që seanca konstituive u ndal për shkak të Albin Kurtit, i cili kërkoi, siç thash edhe një herë, kohë partive politike për të arritur një marrëveshje. Para mediave u deklarua edhe Partia Demokratike e Kosovës, kryetari i saj Bedri Hamza. Sepse është duke komunikuar edhe me kolegët në regji. Elma, sa kuptuam, po, i kemi parë disa deklarime, por pat një interesim për të marrë një prononcim për këtë zhvillim edhe nga Lumir Abdigjiku e Vjosa Osmani, që nuk e bën këta, apo jo? Derisa në anën tjetër as ka vetëvendosje, nuk ka deklarime deri më tani, por me sigurim, mbase do të ketë. Elma do të ketë Eugenin pas pak në prononcim, në intervizë për të marrë detaje, natyrisht edhe për të marrë një shikim të asaj që ndodhi dhe në fakt çfarë mund tutje të ndodhë. Nga deputetët po dëgjojmë që nuk e kanë qartë se çfarë mund të ndodhë tutje. Ata nuk e kanë qartë sepse nuk i është thënë. Faktikisht ka mund të kërkohet një shtyrje e seancës, saj seancës që filloj para pak kohë, mirë, por nuk janë të informuar se kur kjo mund të vazhdoj. Për këtë arsye dhe deklarojnë që nuk e kanë të qartë se jo çfarë po ndodh, po kur do të rifilloj faktikisht apo kur të vazhdoj kjo që ka filluar sot. Dhe mendoj që prapë është e qartë, do të thotë po fitohet kohë. Unë e shoh atë me qëllim të mirë, dikush tjetër mund ta shoh në qëllime të tjera, por nuk ka ndonjë formulë tjetër magjike, themi, apo diçka e panjohur, sepse qarta si zoti Kurti po kërkon kohë. E kohë nuk e kërkon për formimin e Parlamentit Republikës Kosovës, besoj që nuk do të ketë probleme as për qeverinë e ardhshme që do të jetë qeveria Kurti 4, sepse i ka numrat, i ka deputete vet, mirë po ajo formula magjike që po kërkohet që sa herë, do thotë hera e tretë është, shpresojnë që mos jetë hera e katërt, është zgjedhja e presidentit. Dhe për këtë arsye këto themi kështu, kjo kohë që po kërkohet është mund të jetë një interes shumë të madh, apo eventualisht dikush mund ta shef që me qenë se zoti Kurti nuk po mund t'i bind eventualisht partitë të tjera, posaçërisht LDK-n, ndoshta edhe Aleancën, ndoshta edhe PDK-n, apo disa prej Aleancës, disa prej PDK-s, po kushdo që t'jenë atje. Ne i shpresojmë që të gjithë kontribuojmë, sigurisht që dim që kërkush nuk kërkon vot prej listës serbe, që të gjithë shqiptarë të kontribuojnë që mos mbetemi në këtë ngërç politik, sepse pa marrë parasysh që nëse lejohet me thonë, na paka shumë jemi mësuar me këto zgjedhje, sepse po na përsëriten shumë shpejt, edhe shumë shpesh, mirë po faktorin ndërkombëtar, do të thotë shtetet të cilat janë anë mban botës që e shohin se çfarë po ndodh me Kosovën si shtet i ri. Po që deri sot kanë qenë zëshme, që jemi shtet jo serioz, mund të paraqitemi si shtet jo serioz, sepse të tjerë, ata Armenistan, posaçërisht Serbia gjithmonë ka deklaruar, do thotë që kënë se ne shqiptarët nuk jemi taft të mbajmë shtet, dhe po shifet që ne ja kemi marrë dorën zgjedhjeve, nuk ka probleme gjatë zgjedhjeve, nuk e kemi marrë, do thotë, nuk gjejmë një formulë për president. Dhe kjo unë e shoh, do thotë, si blokad të qëllimshme nga partitë opozitare. Partitë opozitare thojnë që Albini nuk përdon mi formu institucionet, por socialikatë të drejta thotë në mënyrën si që shef vetë. Është mirë duhet t'ja marrin dorën shtetit, se për zgjedhje shteti është kryesore, nuk është kryesore as Albini, as Abdigjiku, as zoti Hamza, as askush tjetër. Shteti është kryesor dhe nëse ne nuk e rujmë shtetin, rujtja e shtetit bëhet do thotë me kontributin e secilit, që ti kemi institucione, sepse kusht ideja pse po shkojmë zgjedhje. Do thotë nëse na shkojmë në zgjedhje për më mirë, po del që po
shkojmë zgjedhje për maket, Shkuam edhe këtë herë për më mirë. Ti uroj mirësardhje mysafirëve që tashmë janë bashkuar bashkë me ne, Dardan Krasni që është në studio dhe zotëria Syli Ushini, mirë se vini. Që jemi të bindur që nuk e shikojmë kështu si Toma. Tomës dhe më thënë ka optimizm edhe për institucion edhe për vëvën e për ke shumë Kryesisht Toma është optimist, po s'po del ashtu. Si e pat. Nëse ky ka qenë edhe për presidentin e herën e fundit kur ke për Vjosa, këtu po si qëllaj. Jo, në njëjtë mendoj për Vjosën, edhe njëjtë mendoj që ka qenë gabim i Nëse mos krejemi të gjëra që kemi diskutuar. Direkt nuk e ka paraqitur emrin e saj, sepse me Vjosën, Besëm të situata sot. me Vjosën do të kishte qeveri të betonuar për 4 vjet. Po nuk i dihet se a e pe, domethënë kush e kishte shkruar veç Vjosa Osmani, njëri prej LDK-s. Po, që Faris Buri që kishte Si dihet, si e pat këtë që ndodhi, pra ndërprerjen e seancës dhe kohën shtesë që po kërkon Kurti për çështjen e presidentit, nuk u propozua emri për kryeparlamentar, po ashtu që edhe mund të ndodhte. Mirë, zotëri Ushini, po. Ndoshta për nisim një që është pazakonshme, por ndryshe jam edukujeri, po pastaj kur kam pa burimet historike e arkivat, në Ballkan dhe posaçërisht shqiptarët i përshkruajnë sepse ne i ndërtojmë do farë standarde në kuptimin e sinqeritetit. Po pastaj në udhë përshkrimesh gjithherë dalin shqiptarët si intrigansi të pabesë. Çfarë po duam të them? Tash është problem me hy kush e ka seriozisht kush jo, por të paktën në lojën politike bëhen edhe këto gjëra. Nga jashtë kjo ndërprerje e seancës dhe kërkimi kësaj kohe, Kurtit i jep bonusin që po kërkon një lloj marrëveshje me partitë politike. Por unë mendoj se para se të vim të kjo pikë për të marrëveshjet politike, mendoj që është shumë e rëndësishme në skenën politike, edhe në debate, edhe në media, ku do të. Unë mendoj që duhet të kemi një gjuhë, natyrisht që duhet ta kemi edhe opozitare, duhet ta kemi edhe të fortë, po në vend të sharjeve duhet ta kemi gjuhë me argumente. Domethënë na mirë kupton se do të shkojmë vetëm në kuvend, më njëherë do të kthehemi. Ne jemi këtu. Jemi live me gazetaren tonë. Kështu që besoj në mirë kuptimin tuaj. Elman e kemi drejt për drejt. Elman, nëse po na dëgjon, lidhja është tek ty. Përshëndetje edhe një herë. Ndodhem jashtë objektit të kuvendit, ku afër vetës ka me Eugen Cakullu nga KDI, i cili do të na tregoj pak rreth procedurave se çka tash pas kësaj seance. Zoti Cakulli, faleminderit shumë për kohën fillimisht, pam që seanca u ndërprej nëse mund të themi, për shkak se kryetari i vetvendosur Albin Kurti kërkoi kohë nga partitë për të arritur një marrëveshje politike. Çfarë tash? Unë besoj që këtu janë dy çështje të ndara. Së pari në aspektin procedural, ekziston mundësia pra që subjekti i parë të kërkojë kohë shtesë në funksion të gjetjes së një marrëveshje eventuale politike, por që pastaj praktikisht nuk e kuptoj se cila mund të jetë një marrëveshje politike, cila nuk u arrit për 29 ditë e që do të arrihet në më pak se një ditë të mbetur. Sidoqoftë, pra nga aspekti procedural ekziston mundësia e shtyries së seancës, por ekziston një limit. Dhe ky limit është mesnata e nesërme, pra deri nesër në ora 23:59, kuvendi duhet ta përmbyll konstituimin. Pra jo vetëm të ketë propozim, por që i njëjti duhet votohet suksesshëm bashkë me të 5 kryetarët e kuvendit. Përndryshe, unë besoj që ndonse gjykata nuk ishte përgjigjur zonjës Osmani në kërkesën e dërguar, e cila ishte tërhequr pastaj, por unë besoj që zgjedhjet e parakohshme parlamentare janë vetmja mundësi kushtetuese në rast se kuvendi dështon që ta përmbush një obligim kushtetues të përcaktuar nga gjykata, e cila për më tepër është puna parsore e mbase edhe vetme e kuvendit në momentin e konstituimit. Pra, nëse kuvendi dështon edhe të konstituohet, nuk ka kuptim që i njëjti të vazhdoj të ekzistojë apo të përmbush detyrat e tjera brenda afateve të tjera, cilat as nuk mund të nisin. Prandaj unë besoj që edhe vetë kjo shtyrje e cënon një afat tjetër kushtetues që është ai për zgjedhjen e presidentit, i cili nuk mund të nis pa u konstituar kuvendi. Afati 60 ditor do të fillojë të rrjedh vetëm kur të konstituohet kuvendi, dhe tashmë ne jemi përtej afatit të 4 tetorit, e cila është data e fundit kur vendi mund të ketë edhe ushtrues detyrat presidentit, dhe sa më shumë që shtyhet konstituimi i kuvendit, ekziston rreziku që vendi mbetet pastaj edhe pa ushtrues detyrat të presidentit.
A ka mundësi që një seancë tjetër me u thirrë në çdo kohë tash, pasi që e dim që nesër është afati i fundit? Kryesuesi i seancës në këtë rast zoti Dehari do duhet që t'i njoftonte deputetët për mbajtjen e një seance, e cila mund bëhet qysh sot, mund bëhet pas 1 ore, 2 ore, edhe pse rregulloria ka përcaktuar një afat minimal, por që në situatë të tillë të jashtëzakonshme kur ka më pak se 24 orë, më pak se 36 orë deri në përmbylljen e afatit, unë nuk besoj që duhet shtyhet më tutje, do duhet kishte përpjekje, por që prap nëse i kthehemi problemit bazë, mungesës vullnetit politik, veç shtyerja seancës për ditën e 29, pra për sot, është bërë me arsyetimin e gjetjes së një marrëveshje politike, e cila nuk është arritur dhe partitë kanë deklaruar që kanë dallime substanciale saj përket kësaj çështje, e në anën tjetër ka votat mjaftueshme që të zgjedhet kryetari i kuvendit e të procedohet me formimin e qeverisë dhe të hyet në afate kushtetuese për zgjedhjen e presidentit. Çka rrezikon vendi në rast se mbetet me në këtë rast edhe pa ushtrues detyra? Në radhë parë, pasoja më serioze është vetë mbetja pa ushtrues detyre të presidentit, për shkak se nuk do të kishte askush të shpallë zgjedhjet përkatësisht ta caktoj datën e zgjedhjeve, e eventualisht edhe nëse të kalohet ajo fazë, do të mund të hynim në një situatë paradoksale kur nuk ka askush të mandatoj eventualisht kandidatin e ri për kryeministër edhe pas zgjedhjeve të reja që potencialisht edhe mund mbahen. Zoti Cakulli, shumë faleminderit. Nëse keni diçka tjetër me shtudje rresht. Jo, faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë po e kthej linjën tek ju në studio nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër. Jo, Elma. Faleminderit. Po, të qartë ato që i tha Eugeni. Përmes me marrë fjallën këtë në... Po, se të ndërprejtëm dhe... Ta përmbjellë. Vazhdojmë. Ku e pata fjallën, dhe më thonë që ndoshta edhe në jetën e përditshme çështja e sinqeritetit të ne abuzohet në kuptimin, edhe unë mendoj që në këtë kuptimin e dialogut do të ketë më shumë sinqeritet dhe mbi gjitha, ne kemi mërimin e fazë ku do të jipet diçka nga vetja dhe shumë sinqeritet në këtë rast. Po nga ata që kanë pushtet natyrisht, dhe unë mendoj që do të jipet nga vetvetja diçka nga partia për hir të Kosovës, sepse nëse pozicionohemi purë për interesa politike partijake, është problematike dhe Po, se dy parti kemi në pyetje, pra vetë vendosjen dhe LDK për një marrëveshje të mundshme që mund të shtyhet. Shikoni ku rrim te hipokrizia. Ne kemi po këtë LDK që ka bllokuar opozitën para 2 zgjedhjeve, e ka bllokuar pikërisht Lumir Abdigjiku, dhe pastaj kemi në zgjedhjet e fundit kur Kurti ju ofroi LDK-s pozita dhe LDK e mendonte se me Vjosa Osmani mund të marrim më shumë pozita dhe në fakt ne hynëm në zgjedhje për shkak Lumir Abdigjiku dhe Vjosa Osmanit dhe tani e kemi prap një pozitë që unë mendoj që po luhet dhe Lumir Abdigjiku e fitoi votbesimin në parti duke u thirrë që unë jam veç afër marrëveshjes për qeveri, dhe më thonë duke i josh varësit e ti që ju do merë një pozita në ekzekutiv. Dhe sa e mori pozitën, ta shëndijet natyrisht pak më komod se ka siguru pozitën dhe parashtron kushte. Tash me numra që i ka, dorën zemër nuk është në gjendje për mi parashtro kushte Albin Kurtit. Mund të mos pajtohemi me Kurtin, por tash ai është me një pozitë që i thënë dëgjoj me këtë numra që i ki, boll është me marrë dhe kryetarin e kuvendit, sjeti për me zgjedh edhe disa ministra. Por është problematike tjetra. A jeti Lumir Abdigjiku dhe Vjosa Osmani që na keni paralajmëruar që Albin Kurti është i rrezikshëm. Dhe pa na tregu që kundroj Kurti tash rrezikshmëria e tij ndaj atë, ju po shkoni edhe po bëni hygjem atje me hyrje në qeveri dhe bashkëpartiakët e juaj piqunin, dhe më thonë një farmyre heretik, pse nuk bëjmë mbështesin këtë linjë. Dhe më thonë ka një lloj pas sinqeriteti edhe në brenda partive politike edhe në komunikimin. Por mbi gjitha, Kosovës i duhet një kulturë politike. Pejsazhi politik i Kosovës është shumë i armiqsuar dhe çdo mendim kundër tani demonizohet në kuptimin që je tradhtar, je shërbëtor, je këtë. Dhe unë mendoj që sistemi jon kushtetues, sistemi jon politik në zemrën e tij e ka konsenzusin.
sepse demokracia kështu funksionon, është me dialog, është me kompromis. Dhe në kompromis, të gjithë duhet me fitu nga pak, po të gjithë duhet me humbë nga pak. Sa i përket PDK-s, unë mendoj që e ka zgjedhur të drejtën legjitime sikur Kadri Veseli në vitin 2019, që unë do të qëndroj opozit, sepse nuk mund t'i thush një parti që i ka humbë zgjedhje pse po qëndron opozit. Në anën tjetër, ngjarjet që kanë ndodhur në Skenderaj, unë e kam parashikuar që do ta bëjnë të pamundun mundësinë e një koalicioni mes PDK-s dhe VV-s. Do të kemi kohë. Ta dëgjojmë edhe Dardanin. Pak fjalën për shkak se do të kemi edhe lidhje direkte vazhdimisht, ndërkohë që pritet që edhe Kurti të deklarohet vetëm pas pak. Kështu që Dardan, një koment parë për këtë që ndodhi sot në këtë seancë. Na kanë konfirmuar nga vendosja që Kurti pritet të deklarohet dhe të jap detaje se çka mund të ndodhë konkretisht dhe mund të pritet. Me LDK. Është çështja me qenë se pra kishim edhe dje takimin e dy siç është bërë ditur, por që s'ka marrëveshje. Në një farë të arsyetoj veprimin që ka bërë. Po, për mua sheshas, e vërtet është sheshas. Për secilin qytetar racional këtë vend, e vërtet është sheshas. A dojmë pranu, as dojmë pranu, në nuk insistoj, as to më nas kërkën me pranu të vërtetën. Pra njeri që ka orë në këto 6 vite, qeverisje, edhe nuk ka orë me ndërtu, përveç me shkatru edhe demokracinë, në standardin politik është Albin Kurti. Edhe kjo shihet, dhe me thonë. Me lërë në vishë kështu rrjedhimisht. E dinë se cili qytetari këti veni, se cili profesionisti këti veni, se cili gazetari këti veni, se ne kemi problem prej djetorit që ishe në presidentit, apo? Kush është dosh me thirë konstituimin e kuvendit, UD-ja presidentit, kur janë certifiku zgjedhjet, KQZ-ja, me 8 korrekt, pse i shtyni konstituimin e kuvendit me 6 korrekt një dit para skadencës së afatit kushtetues. Pra, ju e sheni këtu që faqërëditi është. Pra, zoti Kurti nuk dënë me kriju partneritet. E ka lëndu demokracien, e ka lëndu mirë besimin e partneritet, pra, e ka lëndu fjallën e dhënë, e ka lëndu kulturën e kompromisit për cilën nuk e ka, edhe unë nuk përdu me amnistu partit opozitare, absolutisht. Po, që aleancë kam të drejt me folë, ne kemi japë, do me thonë, kemi dhonë një opcion, për cilën ne nuk kemi marrë asë një feedback për i zotit Kurti. Pra ti e she. Qka ti përdojnë me t'i dhonë umat blanka, unë po thamë si qëtari këti veni ish pa asë një rezervë, pa morë prasysh, po dhe shde gjë. Darda, pikërisht edhe për topika mund të flisni. Unë jam edhe për me vdekë për këtë ven, po me zotin Kurti nuk ka partneritet. Zoti Kurti është mashtërues i cili krijon skena me të ofendu, me të fy, me qitë para aktit kry. Në këtë këto ashtë i bon në rjedhoj të këti procesi. Pra, me vendos njerëz në shënjesër të cilët tashmë po dihet, përveç që projekti i tij na është me arktu turmat, e këto turma me i shëndru në armat e fyreve të shamjeve, për cilën e kanë kontaminu terrenin e thellë politik. Kja shef, pra, zoti Kurti nuk do partneritet. Unë kam thënë këtë studio, thamë edhe sot, pa pyet zotin Haradinaj, po më let na tregon çka do me bëja, opëm 7 numrat. I kemi thonë 7, edhe pse nuk na ka ftu si aleancë as në ajo çështja që ju ka injoruar kur ka qenë. Do me thonë, të shef, kë nuk dën partneritet. Ky dën me kriju skenat të cilat arktojnë turmat. Pra, këtu njerëzit nuk dojnë projekte, ju e sheni se Kosova shka po lëndën, cilësia jetës, vdekjet në trafik, shëndeti dhe siguria në punë, gratë me kancer, se cilit qytetarë të përfshin edhe na këtu që jemi, përfshin edhe familjet e ty, në më me përmbyllë këta. Unë e kam thënë kështu edhe kështu që ndërën. Këtë vend e regulon vetëm revolta qytetare, jo partit politike, absolutisht. Po dhe revolta opozitare mund ta bëjë këtë se cilat kanë, Kosova është edhe jotja dhe jam edhe se cilë. Duhet me dalë me regullu këtë vend, me standard politik. A ne ka orë zoti Kurti me premtime që ko më rritë rryma? Jo, a ka orë me premtime që kime pagu taks, kyqës e shkyqës, me lëndu, hala, edhe me rëndu jetën e qytetarëve? Jo, a ka orë zoti Kurti me thonë, kom ju bo progres në arsim? Jo, a ka orë me thonë, kom ju bo progres në shëndetësi? Jo, ka orë me fjallën e dhënë. Pra, qytetari duhet me ndeshku qoftë gjini tash që është kryetari Amin Gjakova atje, nësaj nuk i përmbush premtime që ka dhënë për qytetarëve duhet me ndeshku. Partitë politike kanë arrit këtu me reduktu veprimin qytetar. Edhe kjo situatë ka na përcjell gjatë, edhe për të bëhet presidenti, edhe për të bëhen institucionet, për arsye se këta, sikur e tha Abdi Gjiku, që kjo pozita e
kërkovendarit është ceremoniale. Këta se cili është pozicionin e shtetit ceremoniale edhe në privilegjet veta. Edhe zëti Kurti, edhe këtë qeverisje me ndënë se kanë ndryshu jetën këta, duke i shtu metrat kator të kapitalit të tyne, duke i shtu këntët, mendojnë që kanë ndryshu jetën qytetarëve. Jo, mëra as kjo skenë politike, pa reagimin edhe tomës e timin nëse cilit këtu për me ndërtu venin, na që kështu përdojmë qytetarë. Dhe me thonë me pas kryeministër që del veçarë këtë në turmat, edhe del të Gjermani për dërë më këthy, këtu kemi mush me Bangladesh, tu komër që rëditje të thellë. Me pas qytetarë, pe këti kryeministri këtu, e dete se cili duhet me hedhë në kontat në qportat bërlogit, dhe me thonë, e kanë minu edhe njerin e drejt me jetu në këtë ven. Por që ka ndodhë? Ka kriju frikë për lëtë qytetarë që kanë mi dhonë këti veni, se cilën fush, ju ka kriju frikë më morë me politikë, se ja duhet me kanë Dimal Bash, ja duhet me kanë Qisifa Shkaravinat, se s'kanë lonë sen pa i bo këti pushteti, ja duhet me kanë Simi Muza Kosari, edhe në kupte edhe të omën, në kupte edhe tjerë që duhet me kanë nga të pushteti, ka kanë nga të pushteti, kërë ka Hashimi, është nga të kërë, ta shë kërë është Albini, nesër kërë edhe kjo, po jo, po kjo është e vërtet, edhe na duhet me thonë, ne duhet me thonë si qytetarë. Po, veç Dardan, këta qytetarë sot disa dëllën, protestua pak aty. Po, nuk është kjo të dëllë pak. E po, këto është qështja që dhe qytetari sa është... Ne duhet me bon thirrje këtu. Po, asë ju partit opozitare nuk arretët në gjithë këto vite me organizu një protesti që ta në vetë Aradina. Që mos të jalen vetëm qytetarë. Unë jam një parti politike të po terrenin politik të që s'munësh me vepru vetë. Unë s'kom ndryshu për qëndrimeve të mija. Sot jam kuna privatizimit, sot jam kuna zajednicët, sot jam kuna ligjit shtetësijit, sot jam kuna kriminelve, sot jam kuna nepotizmit, për cilën 19 vjetë kam ruktu për këtë mashtrus, kam sakrifiku jetën më të mirë, kam bojt burge, kam pagu denime, për me majt fjallën e dhonë, që kjo është standardi politik. Partit politike du të më gjyku për fjallën e dhonë të cilë, ajo është shpremtim elektoral. Dhe me thonë, në ryshën e nuk mujme funksionu, pra, jemi kështu me përmbyllë se zxata, nuk e rregullojnë partit politike të këtij terreni politike citat. Aq më tepër që ka qytetar që për një interesa, për gjana, ja rrejnë shpinën. Na qytetar. Ty kërku llogari. Kur jemi tek protesta, sot po ati një lloj proteste të vogël, themi kështu, një pak nësi në fakt që ishin për Partinë Demokratike të Kosovës, që po kërkojnë nga opozita të jenë më zëshëm, jo dorëzone dhe thonë ne do të rrim në opozitë. Atëherë nëse Kurti është i rrezikshëm, nëse Kurti është gjithë këto që po thonë, atëherë opozita duhet të dalë publikisht ta sfidoj, jo të ri në heshtje. Unë sot e publikova një video që kemi gjujt polis të këtij veni, edhe shoh këton për kauza. Dhe me thë kuna privatizimit, kuna zajednicës, kuna elektroserverit, kuna njërës e dokumenteve, dhe me thonë, na kemi pru një kryeministër në pushtet, i cili ka shkel se cilin premtim. Nuk pe thamon, dhe me thonë, jënë sot se cilin qitit. Ka video se cila ka qenë qasja privatizimit, sot ki 260 asetet, tash u hap konkursi më privatizu. Kemi deputet, eksponent të kësoj qeveriet cilë privatizojnë sot me 1 euro, me 2 euro prona. E ka kap se cilin institucion, ma dje dhe kërëprokurorin e shtetit e ka kap. Hishbe s'ka derë, po ja, keni po qëfar kërëprokurori ka. Edhe unë kom thonë, këj kryeministër ka ardhë me thynë kërri se cilin njerit mirë. Për regla o konjufcës e drejtë të Mgashi, të cilin kom thonë këtu, edhe në profesion të vetin e ka thy. Jo se, kur së drejtësia për Astrid Dehari? Dhe me thonë, sot, e kemi Avnit Deharin aty, që ka dollë në tribun. Kur së drejtësia për Astridin? A përmenet në projektin e qeverisë, ose në plan programin e tina? Apo kërkojnë qytetarë që na duhet me hesh. Me qëto, të lutem mos na e ktheni në personale, se ka që kemë unë me tonë s'kam kur gjë, argument tonë është avokat. Dhe me thonë, na përflasim për fenomenin, kur ti thu s'ka privatizim, edhe i humbin jetën privatizim, kur ti thu s'ka pak atisorit është e dëmshme, edhe del në 2026 në 10 Albin Kurti se ligjit për shtetësi serbë është derivati pakës të atisorit, atje ka hup jetën Moni Albini, kur ti del kuna zajednicës, atje në burg është ka humb jetën Astrid Dehari. Do janë argumente, tash apo dojmë na morë të drejtën, këta ta surlagjimës me thonë vërtetën. Një çështje shumë e rëndësishme që duhet ta diskutojmë me të tre, është ajo që e tha Eugeni më herët. Pra, çdo shtyrje afati është shtyrje një afat tjetër. Dhe kjo rrezikon që të vim në një moment që mos kemi askush të shpall zgjedhje. Dhe realisht, nga këto që po e dëgjojmë Dardanin, a mund ta shek Kurti në këtë pikë shtetin?
Së fillimisht me qenë se Dardani e përmeni jam në tem disa herë, edhe që është krejt gabimisht. Për shkak se unë e kam bindjen që Dardanit I jetë marak, si del prej studios televizive, pse ma nuk është lëvizje të vetëvendosje. Ta shumë së ndërprejnë është një herë. Absolutisht. Po ti pësë më ndërprej, ti krejt qka tha, I thonë gabimisht. Ok, absolutisht cila është gabimisht. Ti thuj ato cilat janë gabimisht. Ta është po thomën e që I ki krejt gabim, prej girve spar, deri të fundit, shka ke thonë, apo prej fjale spar, deri të fundit, jo që Tom, ju lutem, unë nuk ju përmbërë gjithas në vizës vetëvendosje, asë përkës kërkushtanë. Qatë di që ta shoju që kën, në lëvizjen vetëvendosje ki vend. Jo, ata tut me shojnë që kërë. Po do të vetëm të shoh. Absolutisht i kanë familje dëshmorëve në shtëpi. Gjehet dikush do të prej këtyre që identifikon ti. Donika Gërvalla, Mulla Osmani, Demal Basha, Fataz Geti. Kështu diçka që si për shkak si më I kulturuar se që po paraqitesh. Jo, jam shumë I kulturuar, se shëndrat ishte që do t'ishin normale, e përmendë në disa, kalon vetëm ta përfundoj edhe të kalon në çështje më të rëndësishme. Jo, po tani se lame kalu kur I thet pa të vërteta. Po ti duroj edhe këto të çeta të pa vërteta, jeni në një linjë. Hajde. Unë kam bindjen, po Dardani s'do të më ndërprej, se është I kulturuar. A mundesh me një fjalë të lirë, ky Dardan Krasniqi, hala pa dal prej studios, përveç para kamerave I bjen shumë, do thotë I jetë shumë merak. Që s'është në lëvizjet vetëvendosur, po ja them edhe një herë se ndërprejti. Që ky Dardan Krasniqi ka qenë policinë e Kosovës dhe besoj që jetë shumë marak që s'është policinë e Kosovës për arsye të tina, për shkak se ky ka mujt me qenë me grad tepër të lartë, ndoshta kishte me qenë drejtori I policisë Kosovës apo eventualisht një post tepër të lartë. Për arsye të tina që sa e di unë ka shku Norvegjia, po kudo që ka shku për një periudhë kohore, mirë po, këto që po e thot Dardani, po flet sigurisht edhe në emën të aleancës. Unë veç du me thonë, nëse aleanca nuk po mund mi bind ma tepër se sa përqen është 5, 6, 7%, edhe tash kur e marrim numrin e deputetëve që I ka kjo aleanca, për cilën Dardani bën maksimumin që tjetë e para, apo kudo që tjetë. Mirë po aleanca ka 7 deputet, lëvizja vetëvendosje ka një 7-8 herë ma tepër deputet se vetë aleanca. Që po I bie që me fajsimin e lëvizjes vetëvendosje po tentohet që të fajsohet spaku gjysma e popullatës që po e votojmë lëvizjen vetëvendosje. A duhet të ketë kritika për vetëvendosje? Definitivisht po. Mirë po, këto kritika për lëvizjen vetëvendosje janë minimumi që mund thuhet në raport me partitë politike opozitare që nuk po I lejohet qytetarët e Republikës Kosovës që të kemi institucione. Sepse Albin Kurti nuk mund me dalë prej lkurës vetë. I ka 53 deputet tash, I ka dhe një 7-8 apo 9 të pakicave kombëtare përveç listës sërbe, që I bi 62-63. Që janë sakrifikuar që të zgjidhen? Jo, brata, kanë sakrifikuar me 35% e kanë bërë koalicione, kanë dalë nga ngërshqipëri dhe kështë ideja që pa tjetër dëshmon sa I fortje politikisht. Me politikë partive të mahershme, të PDK-s, të LDK-s e të AK-s, kur kanë qenë bashkë situatat të caktuara, Albin Kurti mund me formu edhe qeverin, edhe parlamentit, të ketë edhe president të preferuar me 10, 15, 20%. Nëse diku jep terminal, nëse diku ja bën një 4-5 ambasador, për të mira materiale, na kemi pa që shqiptarët shiten, qita deputet, apo ish deputet ku kanë qenë në maherë Parlamentin e Republikës Kosovës. E tash, me identifiku këtu me emra, që pe vend Dardani, jo pi përmen ministrat saktuar, jo kjo, jo aj, sigurisht që ditën e sotme, jo më valë, po ti vazhdo. Ditën e sotme besoj që kemi një tem pak ma ndryshe, qysh me dalë për I këti ngërqi politik, Po, edhe ishte pyetja konkrete. Jo, Dardani aty qysh pianist, Dardani pianist prej atyre 19 vjetëve që ka qenë vetëvendosje deri ditën e sotme. Jo, por na bëjmë debat sa heret na, se kesh thonë sa heret dush, sa heret na thirë, qëtu, para kamera, po sot e kemi një situatë tjetër. Qysh me dalë për këti ngërqi? Qysh me dalë për këti ngërqi? Po, që pyetjes për përgjigja. Se pas pak do tjetë edhe Kurti. Albin Kurti, kuna pje privatizim, kuna pje postet ambasadorit, kuna pje ministra. Zef Morinën për cilën na jemi arrestu, për mimoza kusajnë për cilën e kemi pagu kastë. Tash, jo se që këtë gjua, me thonë parti, a dhe kjo e kjo ashtu. Krejt ata që kanë vijë, në ato pushtetet që 20 vjetë, së janë këtu. Njerës reformohen, njerës ndryshojnë, veç budalla nuk ndryshojnë.
është njëri që jo budall, totalisht që është debel kështu pe i trunit, nuk ndryshon. Krejt njerëz ndryshojnë, se asën as ti, nuk jemi ata që kemi qenë para 1 vjeti, 2 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë. Parimet nuk ndryshojnë, po njerëz sigurisht ndryshojnë, avansojnë. Për njëri tjetër nuk do të ishim kurrë institucione. Nëse i ki 99 euro në gjep, që bojnë më shumë se 1 euro, që ti ki 99 euro, unë i kam 1 euro, për mja spjegu avokatit vlerën monetare ma mirë. Jo që se di. Jo për monetare se di besoj që i di ma shumë. Kime bon një pages, i këshyri llogarin banka, ma mërmene atë që i di ma shumë. Kime bon një pages 100 euro. Po nuk mund është i ki 99 euro. Pse ti dhëtë me ma ofendu që të vlerën teme monetare që kam 1 euro? Së pak? Pak? Pa ani kryeti me 99, jo. Po qaj pengon aleancës tane. Qaj pengon aleancës tane me shku me 7 deputet, pri gjallëve borë, që ndru parlamentin e Kosovës, me që ndru fizikisht me votu kondër presidenti që kush do që e propozon. Qaj pengon? Me përgjinjështu argumentin e tina. Zotri Ukshini, kështë i pati që se kur të ka qenë këshilltari Albin Kurtës i Hashim Thaçi të s'ka mos keqe kur gjë, po jo besesh me personal. O dhe gjatë. Qëra, a di që kur po thoni që ka qenë këshilltari Hashim Thaçi. Unë jam krenar, unë që kam qenë këshilltari Hashim Thaçi. Do të dalim këtu. Ka qenë Dardan. Pavarësia. O krenar është me normal që. Zotri Kashi që unë diçka tjetër. Po jo për të qenë mirë me kryetari i shkretari tonë. Se shpetu edhe pa. Edhe bravo, edhe bravo. Po flasim për një ndërsh politik që është shumë serioz. Se shpetu për Lima, që i qati veni. Po, me të Dardan, për shkon shumë në gjare të kaluara, kështu që për ata për në me pak kohën në atë po. Zotri Ukshinin, ta dëgjojmë pak zotri Ukshinin, lutëm pja marrë të drejtën. Lëvizja vetë vendosë që 14 deputeti ka pas 2010, që në ka kushtu shumë me shku me marrë. Kuj në interesant 2026 që ka pas 2010. Mu m'interesant që që ndërtu demokracia. Po ti ki drejt, po jo sa. Nesër për realitetin, ju jo, për nuk është vlerat në numin e deputetve. Atërë në adrashi që ka 1 deputet. Nëse s'pas ka vlerë. E ti që jep minister e pa ta. Ma pak lista sërbe. Jo, që kjo... Që keni pas 10 liste sërbe. Prej Radojqiqa që keni pas në liste sërbe i keni pas që aty në grupë. Albin Kurti... Nese, regjia mund në ndimoj edhe me ndalë mikrofon, mi e pak më pasi edhe Ukshинit, se ta respektojnë pak, ta respektojnë. Kemi ko sa doni, kemi ko. Vesh për du me thonë këto, pja marrun të drejtën me jebë zoti Ukshini. Nuk ndërtohet demokracia, si ti ki 7 deputet s'ki vlerë, si ti ki 6 s'ki vlerë. E dyta, duhet më marrë, zoti Ukshini nisi me argumentin historik. Ne nuk mujmë ndërtu institucione pa argumentin historik. Pa ecjen tonë që shkemi ecë, se për shkak të që sajna njerëzit kanë kriju mësbesim. Zoti Abdi Gjiku, normalisht që ka mësbesim me zotin Kurti, jo me amnistu, se sot jep kryetarin e kuvendit, nesër krija një momentum, i ka numat e largon, Abdi Gjiku në qeverisë vetë zoti Kurti. Pse nuk pitojmë këto? Pse s'pitojmë do që ish kryetari i Albin Kurti ka najt. Po ministre, se të ndale mikrofon. Spokuzojmë ja përmen emnin to ma e tha një fjallë, tha, me paskon si atëherë, tha... Nuk dëgjohesh, Tom, nuk dëgjohesh, bje keq. Tha, me paskon si atëherë ish informu institucionet. Natyrisht që partit politike garën për me marë pushtet. Dhe ata që ndojnë pushtetin, natyrisht që ndojnë edhe për edhe një pjesë pushtetit dhe më thënë ndojnë në koalicion. Po të ishin demokracia avancume si më përëndim, pushtetin ndohet për projekte. Ky projekt ka me pos prioritet, kjo politike jashme ka prioritet, edhe nuk u bëha. Dhe ne më shumë po diskutojmë për emra. Natyrisht që ti kur të hysh në dialog, ti kime bon edhe për emra, edhe për ndarjen e pushtetit, edhe për të bordëve, edhe për të ambasadërve. Nuk është torpë, kjo unë s'di pse të ma përmend që janë bon, se bon këtë gjëra. Por, natyrisht, du të me konë pjesë edhe çështja programore. A do të kemi infrastrukturë prioritet, a do të kemi shëndetësi prioritet, a do të kemi arsim, apo do të kemi politikën e jashtme. Dhe politika e jashtme, cilat do t'jenë? Për shkakun më rën kujtes të libri Merkelit, thot 3 prioritetet e politikës gjermane janë standarde.
kur keq me Amerikën, kur keq me BE-n, kur keq me Izraelin. Edhe kur keq me kurtin, e pas kanë haru. Ti kur i ndërton këto, ti ki 1 milion politika. E ki marrëveshjen e Ohrit, qa do me ba? Do me cilat janë pozicionet politike, cilat janë pozicionet për politikën amerikane, për politikën e BE-s, për Shqipërisë, për shqiptarët në aja. Do me thonë, ki një mori... Po, vetëm, Ukshini, ju po flisni për politikë të jashtme, po ne ku jemi politikë të brendshme, problemi jonë se jemi sot këtu, është kjo që ka pundohë. përmena se thashe, a do të bëjmë, do me thonë, prioritet fushën e arsimit, a do të bëjmë prioritet çështjen e infrastrukturës, shëndetësisë, apo të energjetikës. Apo zgjedhjet. Do me thonë, dhe nëse bëjmë energjetikës, do me thonë, në olim me një parti që kemi pika programore më të afërta. Po ne kemi hyrë në çështje moraliste. Jo duhet ky, jo s'duhet ky, jo ky me këto, do me thonë kemi ndërtu shumë hipoteka për secilin. Dhe jo po nuk e bëjmë koalicion si që kanë bëmë të kalumën. Por si të zgjidhet modeli, se to më tha që jo si të kalumën mi a bon zgjidhet problemi. Pa hajde ta... Albini se bën si që është bën të kalumën. E a duhet me bëha, zot me bëha, besoj që ata të lëvizjes vetë vendosje e vendosje. Përmeni Dardane. Jo, e përmeni Dardane. Qështë ka po? Jo, dëgjoj, po jo më ne kemi bërë qytetarë. Qështë ka po me Donika Gërvallën? Qa ko kesh Donika Gërvallën? Të tërgësh ako të kesh, po që ka po koalicioni? Që ka kesh njëri që ka... A po shkojmë drejt kriza më të thella, apo vërtet Ukshini që do të kemi zgjidhje dhe ka interes për marrëveshje? Unë kër e përmena çështjen e sinceritetit, u duk që shkova shumë larg. Por sinceriteti nuk kupton që kur thush për një pik programor, ose kur thush që unë po diskutojmë, do të me ditë sinqerisht, a është sinceriteti për të negociu dhe për gjithë marrëveshje, apo është ideja për të afajsun njëri tjetrin. Gjërat po duke që kemi me shku drejt zgjidhje. Çështja është vetëm kush kënd do ta fajsoj. Aja që tha Dardani vlen, nëse për shembull se palidhe që ndoshta pe përmenu me më, po nëse dikush një ministër ka shërby, edhe në qeveri, edhe në këtë qeveri, edhe në atu, pse po bëhet i mirë. Ne kemi shumë figura që kanë shërby edhe në poste politike, sepse unë kam shërby edhe në administrat, por në administrat nuk kupton që ti ke shërby një partije politike, por në momente kur i ministër ose këshilltar politik, ti shfaq bindjet e njëjta me qatë formacion politik për të shërby. Dhe ne kemi figura shumë nga qeverit e kalume që janë të inkorporum, dhe më thonë aty. Në në tjetër, ne kemi si vend, nuk e kemi komoditetin dhe më thonë për me usilë në këtë formë. Nëse Serbia në shkru marrëveshjen me Washingtonin, ne njëkohësisht përjashtojmë nga dialogu strategjik, unë mendoj që duhet me konë pakës ma serios në këtë pikë, sepse shkruan edhe në librat e diplomacisë. Diplomatët, vendet e vogla, nuk janë të kërkuara në qendra ndërkombëtare të vendosjes, sepse ti nuk ke resurse për më uçel dosja jote. Dhe nëse rrëshqasim ne nga orbita e Washingtonit, jeni të sigurt që as në Bruxelles, as në BE nuk na konsiderojnë seriozisht, sepse gjithherë BE na ka marrë seriozisht për faktin që Gjerman po duhet më kthyen në Kosovë. A është kjo një përgjigje fakti pra i kësaj që po e thoni zot Ukshini? A është një përgjigje e kësaj që po e thoni fakti që deri me tani, megjithëse kemi pasur këto kriza, ndërkombëtarët nuk kanë ndërhyr, a është që ndërkombëtarët nuk po na marrin shumë parasysh, nuk kemi ndonjë peshë për ta apo çka? Në këtë situatë që është. Ne edhe një diçka mund ta ndërtojmë. Ne vetëm mund ta konfirmojmë idenë e kundërshtarëve tonë që shqiptarët nuk dinë të bëjnë shtet. Kur e thash pak më herët, duket retorik, po është e vërtetë. Dush me sakrifikun diçka nga hisja politike, partijake për hir të shtetit Kosovës. Për ndryshe, nuk bëhet veni. Domethënë dush me dhonë, sepse fundit partia politike është për mi shërby venit. Dhe nëse ti qatë kapital partijak nuk e shkrin në dobi të vendit, atër domethënë ne vim në pyetjen që unë nuk shqipe, ti nuk shqipe, dhe vim me një status quo, ku të tjerë në thonë që kemi thonë që Kosovarët, për ka që shqiptarët nuk din bëjnë shtet. Aja Dardani që tha me protestu,
pa dosh me dal pej teme, unë i pasha për shembull në Maqedoni kur ndronin emrat shesh, kufizoi gjuhën shqipe, shqiptarët të rrenin qet. Dhe thoni ku po shkonin, pështilleshi me flamur, po shkoj me Erzurum Edi Rabën. Domethënë na e kemi një farë gatishmëri gjithëherë probleme të huaja me morë. Unë isha, për shembull, ne jemi vetëm vend në Evropën juglindore dhe lindore që kemi edhe monumente komuniste, jugosllavise këtu, po kur tosh puna për komunizëm, këti kemi eksperta për komunizmin e Shqipërisë. Kur i them për këtu, ja për këtu, thëtë mirë kon, fadelogja mirë kon edhe ka. Domethënë, gjithëherë jemi specialist për te Merë me punët e tjerve, me pak fjallë. Ta pysim pak Radonin, pse? Prioritete Kosova ka shumë. Edhe në politikën e jashtme, edhe në politikën e mbrëmshme. Dhe unë mendoj që kam bërë një studim për migracionin. Unë për veti kur e kam kryer atë punim, kam fillu me u friksu. Shifrat e ikjes, ose mosha, 18-35 është ai korpusi njerëzve më shumë të që ikin, dhe tani nuk ikin si individ, ikin si familje. Dhe ne nuk kemi 10 milion. Jemi 1 milion e diçka. Dhe vetëm 5 vitet e fundit janë dikun 400.000 njerë që kanë shku në Gjermani si pas dhënave të entit federativ të Gjermanisë, domethënë që kanë shku në Gjermani. Dhe nëse kjo zbrazje demografike vazhdon, domethënë në shpak kërsnuse. Ne vimi, kemi familjar në përfshata gjithkun, shtëpi të bukura, gjithkun kapot janë të zbrazëta. Dhe një elit politike ban një plan qysh me te kalu këtë situatë. Një elit politike ban plan qysh me ndërtu shëndetësin. Është turp, shqiptarë sot akoma kërkojnë shërbime në Maqedoni, në Turqi dhe në rajon, dhe këtu jemi 27 vjetë pas luftës, domethënë nuk ka ndryshuar gjendja. Kjo është realiteti. Domethënë ne kemi tema kemi jashtëzakonisht shumë, para se më morë me tema shumë të mëdha nacionale. Po në momentin kur unë kundërshtoj unë i tham Tomas Tradhtor, dhe na faktikisht kemi hi në ato etiketimet. Dhe shpesh e kam thënë dhe përfundoj me këtë. Parlamenti nuk është për me lëshu certifikata të patriotizmit. Parlamenti është për me bën ligje të mira, për me qenë kritik ndaj qeverisë dhe për me ecë me legislacion tamam me standard. Jo për me etiketu Tomën ose Sylin ose Dardanin sa është patriot. Sepse është shërbimet inteligjente janë që secilit kur etiketon gjithmonë ka pas reagime ndonjë në Serbia i ftesë për vrasje. Edhe tregoj pse, çfarë tregoj? Kur je trem, po them për ty. Përgjithësi, kur dikush trem, pra i thot kryeministit në Serbi, ai duhet me dalë mos me lënë me hyrë në zyrë parlament. Zyrë qeverisë. Po jo vetëm në studio televizive, si dalj muhabete me ta. Le ata se pedim na për Kuvendin, apo le se pedim krejt kush fare është. Jo, me emision të veçantë. Për Kuvend, edhe pyetjet ishin konkrete Dardan, pyetjet ishin konkrete. Apo i për Kuvend. Për Kuvend, të lutem. Domethënë secili edhe Tomas, sot mi pason Tomas në ora 10 ditës, që shko më shty seanca, kishton nuk shtyhet seanca, se Albin Kurti pe bën këtë. Unë kam qenë gjykata as që kam ditë. Po për shembull të them në mënyrë figurative. Por sot secili ka prit çdo natë në përstudie televizive dhe Toma ka thonë edhe të tjerë se kjo qeveri, domethënë lëvizjeve të vendosi ka numrat me bë Kuvendin edhe me bë qeveria. Ta thash edhe pak më herët. I kujt është faje? Mirë, pse s'po bëhet qeveria? Pse s'bëhet qeveria? Është pozitive Albin Kurtit. Që kërkoi shtyrje për me pas kohë. Pse është pozitive? Pse më shumë? Pse emri i kryeparlamentari për nuk u propozua? Këtë analizën ta kemi dëgjuar këtë fillim kur ishte vetë. Na jap kohë pak ta dëgjojmë Dardanin, se dëgjuam analizën për këtë që ndodhi. Pse as emri s'ishte për kryeparlamentar? Në këtë tërkeqje që ka ndërtuar në politikë Albin Kurti vetë ka me u fundos. Sa zgjat kjo është problem tjetër. Pra, nëse ka kriju mos besim, nuk ç'është kime kriju mos besim kur ti në 6 vite qeverisje, asnjë amandament buxhetor nuk e ke kalu partive opozitare, edhe asi propozime në Kuvend, të cilat kanë pas bëj me rregullimin e varrezave dëshmorëve për jetën e mirëqenien e qytetarëve. Ti s'ke kriju nasni fazë, domethënë raporti mirë me besimin me opozitën. Përderisa për zotin Kurti nuk vlen se cili je ti
jashtë taborit ti politik, a je i ndershme, a je i pakorruptueshme, a je më i mençurmi, a je me ekspertizën më të mirë. Në momentin që nuk je me të, ti je tradhtari. Në momentin që ti je tradhtari, bëhesh me të, je më i vlefshmi. Kjo nuk është standard politik për cilin ka nevojë Kosova, për këtë arsye ne kemi ardhur këtu. Pra zoti Kurti e shtyn këtë për pazaret e veta, për cilin ai është sot Këshilli i Përgjithshëm i Lëvizjes Vetëvendosje, është kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, është kryeministri. Cilat pazare ta drejtojnë pak debatin sepse po tregoj pse. Jo, pse ai nuk ka propozuar një emër për krye parlamentar? A është çështja për shkak të diskutimeve që ka me LDK-n, sepse pretendon se duhet t'ia jap ndoshta pozitën e kryetarit të parlamentit, jap pozita në qeveri, por nuk do t'jap pozitën e presidentit. A mund të jetë kjo një nga çështjet se po insiston që mos bëhet konstituimi? As me ambivalencë. Për rullën para se cilës fuqi, qoftë edhe ati në altë, se nuk kam asë një ambivalencë, asë një note. Unë nuk i besoj në asë një fjollë zotit Kurti, se ka deshmu kështu. Jo, nëse ta besojnë Kurtin. Në më i me thonë për shkak, tash më i me thonë, cilat skenare mendon ti që mund të jenë? Shkërojnë të fjalës tame për qëndrimet e zotit Kurti. Se është i paparashikueshëm në vendimet e tina. Ne këto kemi diskutuar. Mund tjetë kjo. Arsyeja mund tjetë që është i paparashikueshëm dhe ka ide të reja. A e mbrojt zgjedhjet me 28 dhjetor. A ka ndalë vetë zoti Kurti eksponent e kësaj qeverie kanë thonë për partitë opozitore, nëse se votojnë zonjën Osmani, do të shohin se çka kanë menduar. Zonja Osmani tha që nuk do të jem pengesë, ta nuk do të jem pengesë, vazhdon të jetë emri i saj për presidente. Ata morën vota në 28 dhjetor në sajt edhe zonjës Osmani. Edhe kush u bë armiku kryesor i zonjën Osmani për zotin Kurti dhe për zotin Kurti të zonja Osmani, vetë ta dy protagonistë politik. Për ata ky terren politik pa integritet politik, politikanit, kryeministit vendit tem do të me i pas hije për te i sajna që është mision, e ka detyrë. Sukur nuk është bashkë kështu e specifiku në si pas detyrë zyrtare që kynë punën prokurori do të me krye dhe kryeministri. Po kryeministi vendit tem, cili do të qoftë, do të me pas integritet politik. Kur e thet fjallën, me i qëndru fjallës, të paktën le të rënë për një muj, mos le të rënë për 24 orë. Mirë, Tom, do shta për të skenaret, veç t'jemi pak më... Kurti, ma në fond. Na jep leje, besoj. Kurti jep leje. Kurti, do kalojmë të Kurti dhe do e dëgjojmë bashkë. E po, pa dhe tash që ti na jep leje për Kurtin. Jemi me Kurtin për dëgjuar që ka për tënë. Të nderuara media, të nderuar gazetar, të nderuar qytetar, ashtu siç edhe theksuam në nisje të seancës konstituive sot për legjislaturën e 11, duam të japim shans vazhdimit të diskutimeve dhe arritjes së një marrëveshje politike apo konsenzusi për çështjen e presidentit apo presidentes së re. Çfarë do konstituimi i kuvendit pa marrëveshje për çështjen e presidentit, praktikisht do të ishte parapërgatitje për shpërndarjen e kuvendit. Në këtë mënyrë, dhënia e mundësisë për dialog politik, për të arritur marrëveshje, është e vetmja mënyrë dhe zgjidhja e duhur për konstituimin e plotë të institucioneve tona, ashtu siç e do rendi dhe ashtu siç kanë votuar qytetarët në zgjedhjet e lira e demokratike, ndonse të parakohshme, të panevojshme të 7 qershorit. Ne që nga certifikimi i rezultateve, pa humbur kohë, kemi dashur që të japim shans diskutimeve, ashtu siç pa të kërkuar partitë opozitare pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit 2025. Por, fatkeqësisht, për shkak të dinamikave dhe zhvillimeve të brendshme në lidhjen demokratike të Kosovës, diskutimi u suspendua dhe takimin e radhës e patëm tek pardje që nuk ishte kohë e mjaftueshme për të arritur një dakordim politik. Me këtë rast,
duhet theksuar që përballë kësaj situate, e cila ka përvojë e trashëgimi, konsideroj që është e nevojshme të japet shansi vazhdimit të diskutimeve para se të lëvizim me konstituimin e kuvendit, gjë që do të mund ta vështirësonte mandej marrëveshjen potenciale dhe evitimin e zgjedhjeve të radhës. Prandaj na duhet të marrim kohë shtesë për diskutime dhe vetëm atëherë kur ta kemi arritur dakordimin për çështjen e presidentit të procedojmë me konstituimin e institucioneve të tjera. Herën e kaluar e pam se pa e zgjidhur çështjen e presidentit, kot e konstituojmë kuvendin apo e votojmë, formojmë qeverinë, sepse vendi u desh të shkonte në zgjedhje. 3 palë zgjedhje për 16 muaj. 9 shkurt 2025, 28 dhjetor 2025 dhe 7 qershor 2026. Të nderuar gazetar, të dashur qytetar, është e nevojshme të kthehemi diskutimeve për ta zgjidhur çështjen e presidentit dhe kur ta kemi një marrëveshje, ta ftojmë vazhdimin e seancës konstituive, pra kur të jemi të siguruar që kemi bërë çdo gjë për të evituar shkuarjen edhe në një palë zgjedhje të panevojshme për shtetin, të paarsyeshme për qytetarët e të dëmshme për buxhetin dhe ekonominë. Më lejoni që edhe një herë të uroj të gjithë 120 deputetët, nuk mungoj asnjëri sot, t'ua uroj dhënien e betimit dhe zgjedhjen deputet të Kuvendit të Republikës të legjislaturës së 11. Ju dëshiroj gjithë të mirat secilit prej tyre dhe punë të mbarë e suksese në një legjislaturë e cila nuk do të duhej të ndërpritej për disa javë me shkuarje në zgjedhje të reja, me që nuk arritëm përsëri ta zgjedhim presidentin e na u desh ta shpërndajmë kuvendin. E falenderoj në veçanti për një takim që kemi pasur kryetarin e PDK-s Bedri Homzën dhe kryetarin e LDK-s për 3 takime gjithsej Luka Gjikun, për konstruktivitetin, për atmosferën në takime ku kemi ndarë bashk sfidat që i ka shteti ymë përpara dhe uroj që ky lloj komunikimi e bashkëpunimi të vazhdoj edhe më tej. Natyrisht që jam interesuar të vazhdoj diskutimin për marrëveshje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, por edhe një herë i bëj thirrje kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotëri Ardian Gjini, kryetari Gjakovës, së vonit ashtu edhe kryetari AK-s, por edhe kryetarit të PDK-s Bedri Homza, i cili dikur, siç e dini, ka qenë guvernatori i Bankës Qendrore, ka qenë ministri i financave në qeveri, ka qenë kryetari i komunës jugore të Mitrovicës, njeri me përvojë profesionale e institucionale, që të takohemi, që të bisedojmë, sepse nëse kryetari i kuvendit i takon subjektit fitues që është lëvizja vetëvendosë, dhe nëse qeverinë e formon mazhoranca që jemi ne, me 62 deputet, për dallim për 66 sa i kemi pas herën e kaluar. Pra këto dyja, nëse janë përgjegjësi e jona, zgjedhja e presidentit, që në rast dështimi na çon zgjedhje të reja, është përgjegjësi edhe e PDK-s edhe AK-s. Pra konstituimi i institucioneve nuk është përgjegjësi ekskluzive e fituesit, na duhet diskutim, na duhet komunikim e bashkëbisedim. Unë jam i vullnetshëm, i interesuar edhe i gatshëm. Faleminderit edhe një herë të gjithëve, e tash do të mund t'ju përgjigjemi pyetjeve tuaja. E para, ndërprerja e kësaj seance i bie që ju po kalkuloni në një marrëveshje të mundshme edhe çështje kryeparlamentare, a qëndron oferta se ju i keni kërkuar LDK-s t'ia japni postën e kryeparlamentarit, ndërsa ju si vetëvendosje t'ju takoj kryeministria dhe presidenti,
dhe si përgjigjeni kritikave të PDK-s dhe AAK-s, të cilët thonë që po sillen në mënyrë të papërgjegjshme në këtë rast kur përfundon afati kushtetues dhe keni votat dhe s'po e konstituoni kuvend. Së pari edhe udhëheqësit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por edhe deputet të tjerë të LDK-s kanë deklaruar që duhet të merremi vesh për të gjitha. Edhe publikisht tek ju, në për emisionet apo prononcimet tek ju, kanë thënë që duhet merremi vesh për të gjitha. Dhe ju e mbani mend që në pranverën e këtij viti më patën kritikuar mua që e zgjodhëm kryetarin e kryesinë e kuvendit, e zgjodhëm qeverinë pa u takuar me ta. Ne kemi reflektuar dhe kemi vepruar ndryshe kësaj radhe. Pra kësaj radhe asnjë institucion nuk po e konstituojnë pa u takuar. Siç ka qenë kritika e tyre, ne jemi duke vepruar. Arsyeja pse kemi qenë me nguti në fillim të këtij viti është çështja e buxhetit të Kosovës. Buxheti për vitin 2026 kërkonte që të jemi shumë më efikas dhe ekspeditiv. Dhe këtë e bëm. Por unë i kam mbajtur shënim të gjitha kritikat që na i kanë dhënë gjatë këtij viti. Dhe tash, natyrisht, që po i përfilli ato. Edhe më tej, iniciativat për çdo takim jam duke i marrë unë. Unë dua bashkëpunim, prandaj iniciativa, prandaj komunikojmë, veçse unë mund të kem lajme të reja për juve atëherë kur do të kemi marrëveshje. Aktualisht, takimet me Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk janë më lajme. Lajm do të ishte marrëveshja. Por më duhet ta pranoj që takimet me PDK-n e me AAK-n do të ishin lajm. Dhe unë uroj që të kemi lajme të tilla sepse ato janë të mira. Ne jemi në komunikime të drejtë për drejta me Lidhjen Demokratike të Kosovës, pra me kryetarin Lumir Abdigjikun s'kam ndërmjetësues. Sa më herët që mundemi të ecim përpara, aq më mirë. Por duhet ta kuptoni që nuk janë gjëra të thjeshta këto dhe nga përvoja e këtyre 16 muajve duhet të lëvizim jo çdo gur, por çdo guralec që të evitojmë zgjedhjet e reja. Serioziteti dhe përgjegjësia institucionale dhe politike sot e ka veçse një përkufizim, evitimi edhe i një palë zgjedhjeve të panevojshme e të parësyshme. Unë vazhdoj të jem kryeministër në detyrë dhe do të respektoj në plotëni dhe përpikri kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë, përfshirë këtu edhe ligjin mbi qeveri. Do t'i them aleanca tash tutje, shpresoj që herën e ardhshme nuk do të më pyetni çfarë aleance, sepse ne fjalën aleance kemi vazhdimisht në fjalorin ton politik për shkak të aleatëve tonë ndërkombëtar, për shkak të aleancës veriatlantike e kështu me radhë. Po unë nuk besoj që aleanca nuk është për ardhmëri dhe nuk është për Kosovë. Por unë mbi të gjitha nuk mendoj që kjo është thelbësore. Thelbësore është që kryetari i aleancës, zotri Ardian Gjini, kryetar i aleancës, të takohet me mua si kryeministër në detyrë dhe kryetar i lëvizjes vetëvendosje e cila natyrisht nuk e kam ruan. Pra, thelbësore është që të komunikojmë. Ju e dini shumë mirë që politikanët në Kosovë, edhe me politikanë vendor, edhe ndërkombëtar, po thuaj se takohen secili me secili. Cili është kuptimi që t'ja duam të mirën Kosovës dhe të punojmë për ardhmëri nëse refuzon edhe takimin me kryeministrin në detyrë. Ndërkaq që po e ritheksoj, ashtu që vlen për mua si kryeministër në detyrë, njësoj edhe ushtruesja e detyrës së presidentes zonja Albulina Haxhiu do ta respektoj në plotëni e përpikri kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë
Nuk kemi president, nuk kemi presidente, por kemi ushtruese të detyrës së presidentes, e kjo është zonja Albulena Agjiu, dhe ajo do të vazhdoj të jetë e tillë, tamam siç e thot Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Po? Si është sentimi dhe deputetët se ata kërkojnë vetëm presidentin dhe senti interesuar për këshillat kuvendit. Gjithë kanë thënë që sentim të qartë. Nëse konkurri për president, çka do të bëjë? Unë besoj që secila pozitë është e rëndësishme, ndonë se nuk janë të njëjta për nga përgjegjësia, ato janë të rëndësishme dhe janë të vlefshme. Ju e dini që në vitin 2025, muaj të tërë jemi vonuar për zgjedhjen pikërisht të kryeparlamentarës. Për muaj të tërë nuk ka pas dakordim për kryetarin, përkatësisht kryetarin e kuvendit, dhe e mbani mend se si zonja Albulena Agjiu, ushtruesja e detyrës presidentes, 57 vota merte që ishte e pamjaftueshme. Pra, vitin e kaluar, kryeparlamentari ka qenë shumë i rëndësishëm. Unë nuk mendoj që pozitat institucionale varen më shumë nga viti ose stina e vitit ose muaji i vitit se sa nga ajo që është shkruar në pushtetut edhe në ligj. Prandaj për mua të gjitha pozitat janë të rëndësishme, janë të vlefshme, ndoshta se janë të njëjta. Edhe kryeparlamentar, edhe kryeministër, edhe president. Dhe unë dua që të diskutoj që të gjitha këto me ta. Lëvizja vetëvendosje në pranverë si vjet e ka bërë një koncesion të madh. E ka tërhequr Glau Konjufsën dhe Fatmire Muli Hoxha Kolçakun nga kandidatura për president. Ne jemi subjekti më i madh politik. Dhe ne nuk e kemi pasur kandidatin ton, sepse kemi tërhequr. Ju tham, e mbani mend, opozitës, na i propozoni 3 emra, ne u bëm edhe në nënshkrimet për aplikim, edhe votat për zgjedhje, nuk ndodhi. Pastaj e sollëm emrin e një lidere të shoqërisë civile, doktoreshën Feride Rushiti, e refuzuan edhe atë. Pra ne kemi bërë koncepcionin e madh si lëvizje vetëvendosje. Ne kemi thënë nuk konsiderojmë që presidenti ose presidentja i takon lëvizjes vetëvendosje. Pra presidenti ose presidentja nuk i takon një partije. Po dëgjojmë kryeministrin në detyrë në këtë adresim ku edhe një herë ka thënë që fillimisht do marrëveshjen për presidentin më pas për të proceduar me formimin e institucioneve, sikundër që edhe një herë tjetër ka bërë ftesë publike për takim kryetarit të PDK-s dhe atij të aleancës, ndonse këto të fundit tashmë e kanë bërë të qartë mendimin e tyre dhe qëndrimin e tyre karshi këtyre zhvillimeve, në ndërkohë që disa herë brenda këtij adresimi ka përmendur zgjedhje, ndonse në konotacionin që nuk janë komplet të panevojshme. Do të themi në studio për të marrë nga një të fundit, fillimisht me Tomën se do të alirojmë pas edhe me Dardanin dhe me Zot Lukshinin do të kemi edhe pak për të folur, edhe për aleancën natyrisht që po vazhdon të jetë në fjalimin e Kurtit. Më i qartë ke Amiri se Kurti, me thonë drejtën. Po, ma i problem, okej, je mirë. Zoti Kurti faktikisht edhe një herë deklaroi atë që ka thonë edhe më parë, që dëshiron interes të përgjithshëm, interes shtetit që të ketë bashkëpunim, të takohet me të gjithë, me kryetarët e partive opozitare shqiptare që në Parlamentin e Republikës Kosovës. Dhe atë që e tha ai që të gjithë po e dim, ka kërkuar edhe pak kohë, tashna nuk e dim që kjo kohë sa do të jetë, besoj që nuk mund të jetë deri maksimum mesnatën e ditës së nesërme, sepse atëherë kalon afati ligjor kushtetues për formimin e Parlamentit Republikës Kosovës, dhe nëse kjo nuk ndodh faktikisht, nëse nuk ndodhin takime të cilat po presim që t'jenë përgjithshme, po sigurisht që është kontakt, atëre përmeni edhe aleancën disa herë, duke i dhënë dritë të gjelbër që do të takohet me ta, kemi pas këtë situatë edhe ma herët, mirë po duket që aleanca thjesht nuk do që takohet me zotin Kurti, dhe pastaj nëse vim në situatën përfundimtare, cilën ne nuk e dojmë që të vim përsëri në zgjedhje të parakoshme, askush nuk e do thotë me men kry, kërkush nuk don që për herë të katërt shkojmë në zgjedhjet parakoshme për shkak të situatës që po na krijohet për zgjedhjen e presidentit, atëherë përgatitet terreni që kush kënd do ta fajsoj. Zoti Kurti e tha që tash i pas kanë 62 deputet, ma herët kanë pas 66 deputet, mirë po kjo situatë nuk mund të zgjidhet. As me 66 deputet nuk zgjidhet as me 79, pa i pasur 80 deputet, jo ndoshta të lëvizjes vetëvendosje,
për atyre që dojë që të ketë gjitha institucionet. Formohen gjitha institucionet që i bie pedim, parlamenti, qeveria dhe aja më e vështira që duhet të ishte më e lehta, sepse presidenti është i të gjithëve, siç është edhe parlamenti dhe qeveria, mirë, por ne nuk kemi një formulë për ta zgjedhur presidentin. Nëse nuk zgjidhet presidenti, ma thjesht shkojmë zgjedhjet parakohshme, pastaj debatet do të ketë kush kënd do ta fajsoj. Po, gjithsesi vetëm fajsoj Kurti edhe Aleancën e PDK-n, nëse shkojmë në zgjedhje po është dhe i tyre. Duhet të shkosh? Sigurisht që po. Okej, përcjellemi një Eduard Trokiti. Gjithsesi Tomën e falenderojmë për. Shkojnë në një vend tjetër ku ka një punë tjetër. Ajo punë pak më pak është e këndshme se kjo. Tregojmë tani Tom çka ka thonë Dardani. Dardani e di sa thotë. E vazhdojmë me Dardanin dhe natyrisht. Dardani mendon mirë për mua, por nuk ka menime fort mira për vetëvendosjen. Mos tregoj që më herët ishte duke u përçafu këto. Belarfusi zëngojshim. Për një kryeminist që ka shpall Oliver Ivanovićin hero Tom, na shpresoj mirë me çfarë. Mos e ktheje Toma, mos e ktheje Toma. Dardan, pyetja që po e kemi parashtruar shumë gjatë këtyre ditëve është që pse kaq shumë po e kërkon takimin me Akën, me Aleancën, se na ka mbet pak gazaja, me Adrian Gjinin. Nëse është ardhur me ris. Pse kaq shumë po insiston në këtë takim? Unë besoj që Aleanca ka rol të madh dhe ka qenë qelë si krijimi të institucioneve të vendi. Ka qenë aktor kryesor për shpalljen e pavarësisë të Kosovës, zoti Haradinaj ka qenë promotori kryesor i themelimit të ushtrisë Kosovës, përkundër këtij që s'ka bëm asgjë në këtë infrastrukturë institucionale çfarë ka Kosova. Aleanca i ka bërë të qarta, mendoj që Kosovës që është dashur, zoti Ukshini e tha shumë qartë edhe mirë që ky vend, demokracia, institucionet ka nevojë me diskutu për programe, për projekte. Edhe nëse është kështu, që besoj që veç kështu ndërtohet demokracia, ne kemi paraqit 6 pikat tona që në fakt janë të mira për vetë zotin Kurti, por nuk janë për zotin Kurti, janë për qytetarët e këtij vendi. Po pse s'po shkonin tavolina ato pika me diskutim? Pavarësisht që nuk ka dhënë ndonjë shaj Kurti për këto pika. Problemi i zotit Kurti është i njëjtë. Pra kur ti e din se si kryhet herës. Kemu taku me dikën që mirëbesimin tënd veç ka me e lëndu. Veç ka me e thellu armiqësinë. Pse duhet me ullë? Edhe unë do të isha me ullë, edhe sinqerisht. Unë edhe i kam thënë zoti Gjini, do duhet me ullë, edhe me knaci isha shku me ta, edhe me thonë në prezent se kjo është mashtru se nuk do me ndërtu institucionit Kosovës. Nuk e që kam i bisedu me ta. Po dëshiron të zoti Kurti me ndërtu partneritet, me zgjedh këtë problem me Aleancën, i kabrën 6 pikat, të cilat janë projekte të mira për qytetarët e këtij vendi. Nëse ne thëjmë që kryeqyteti duhet me kanë me pas një buxhet për të cilin ne po jetojmë këtë kryeqytet. Ata pak diplomat që vinë me taku zotin Kurti, vinë në këtë katrahur me taku. Po, vetëm se, Dardan, lejëm vetëm edhe një ndërhyrje të kalojmë tek zotri Ukshini. Pra, te kjo çështja e Aleancës, ne po i besojmë këto 6 pika, madje edhe vetë vota e qytetarit në këto zgjedhje flet diçka për Aleancën dhe për atë që po bën Aleanca. Por, ky insistimi në këtë takim, a ka të bëjë me këtë që mbase mund të kenë një marrëveshje me LDK-n, po në anën tjetër, duke ditur që brenda LDK-s ka kundër kësaj marrëveshje, do të kryente punë këtë kuptim edhe Aleanca për formimin e institucioneve. A është e gatshme Aleanca? Duket që zoti Kurti nuk tha që brenda LDK-s ka diçka të tillë. Nuk e thot, po ne po flasim për atyre që kemi dëgjuar dhe se ka pas kundërshtime ne si qytetarë kemi parimet tona. Edhe ne i japim llogari dikujt, edhe ne nuk kemi të krijuar prej hekurit, as prej çelikut, kemi ndjesi, kemi rrugtim, kemi dinjitet, na u ka fyer dinjiteti vazhdimisht, na fyet çdo ditë. Ky kryeminist që edhe darsmat edhe mortët na ka kthyer në fyrje në shamje, ka kriju miliona profile me DNA-n e tina, me projektet tina, me fy partitë opozitare, edhe ne kemi disa qëndrime, po kemi raport me zotin Kurtin. Dorën zemër, to ma thani diçka, po du me konë shumë i shartë për qytetarët e Kosovës. Ne asgjë nuk kemi me sovranin që ka dhonë votet. Unë edhe këtu kam thënë ju e dini, i kam thënë ju 50%, 70% jep në këti kryeministri. Por rezultati që ka me bo këj kryeministri diçka, keni me po. Pro te thash, edhe kur kanë kalu projekt, kur e diskutu për amandamentet buxhetore, se të regu bashkëpunus. Ju e shini që ka shtu ndodhë me kapje në institucioneve këtij vendi. Pra haptas, e kap AKP-n, e kap bordin e RTK-s, e kap RTK-n, kap se cilin bord.
Si nuk qenë ka ky kryeministri i dëmshëm. Pra nuk ka mirë besim as në tavolinën me ullë me zotin Kurti. Po, nëse ky qenë ka handikepi me ullë, sa me shterë edhe këtë diskutim, po ftoj zotin Gjina edhe i tham tako me zotin Kurti, po nuk ka rezultat. Është kjo mosbesimi që kanë subjektet politike duke pas parasysh. Ky nuk dënë me zgjedh. Nuk mund është ti me kërku prej dikun me dhënë diçka çka s'ka me dhënë. Zoti Kurti është ai që ka mundësi me dhënë. Po çka do të kërkon te AK në kushte normale, nëse do të kushte normale vetëm presidentin. Jo, absolutisht 6 pikë për cilin me u zbatuar. Do të thasë Lukshini na flet pak edhe për PDK-n. A është ky një vendim i prerë? A mendoni se mund ndryshojë ndoshta zotri Hamza? Në fakt Hamza deklaroi sot pas kësaj që ndodhi që vetëm fuqizon më shumë vendimin e tyre që të mos takohen, kjo që e bëri, ndërprej seanca për... A besoni se mund ndryshoj diçka në këto pak orë që kanë ditë? Unë krejt legjitimin e parti politike që humë zjedhë, me të jam opozitë, dhe unë mendoj që është qytetari. Te ka thënë dhe Kadri Veselin 2019. Po në fakt janë opozitë, kështu që... Po cila mendon se është arsyeja kryesore? Është kjo e rezultati zgjedhjeve apo... Jo, mendoj që arsye ka, po arsyet janë të lloj-llojshme. Nuk di që kanë marrë në forum me partia kjo problem. Nëse veç me që zoti Gruda më brëmë tha, ne kemi marrë vendim mos me votu kandidat, PDK me dhënë vot kandidati që propozon Albin Kurti. Me thënë sinqerisht, kur ka ndodhë rasti i Drenicës, i Skenderajt me zoti Samir Lushtaku, që në fakt është simboli luftës, është simboli rajonit, unë e kom di që u kontaminu mundësia diçka për me bashkëpunu. Dhe aja që përmeni Dardanit, do më thonë edhe ne që përvrim, kultura e besimit ka humbë këtu, do më thonë, ka humbë. Po, ka humbë Lukshini, po LDK-ja po vazhdojna. E tha edhe Kurti që është i interesuar me Abdigjikun që t'japin institucionet. Tash, Kurti e ka skenarin e vetë dhe e ndëgjoha me vëmendje, unë mendoj që ai po e ndjerë skenarin e vetë. Ai për llogarit që LDK-ja mund mos i ketë këtë votat. Dhe në këtë citat, ku PDK dhe më thonë është për opozit, dhe më thonë, dhe shije që pozit dhe opozit dhe t'jenë vetëvendose edhe PDK, ai konsideron që numrat e aleancës janë jetik për me mrej numrin e nevojshëm të presidentit. Po tash... Jo, edhe zoti Abdigjiku dhe LDK-ja ka kërku që presidenti tjetë i LDK-s. Po, natërisht. Këto është në gërë që e po me ndërë. Që vazhdojnë... Këto është në gërë. Unë jam shumë i sigur që Kurti nuk jep pozitën e presidentit. LDK-s ja ka dhonë një herë, përkatësisht të konë me atë etiketën Guxha, po do më thonë Lumira Abdigjiku e ka votu, do më thonë. Po ta voton të AK-ja ose PDK-ja presidentin në vitin, do më thonë që e ka votu LDK-ja, LDK-ja do të bërtes të 5 vjetë që këta janë koalicion. E kanë ata. Edhe, unë mendoj që LDK-ja ka himeni... Shita da më bjerë mësë që të LDK-ja ka himeni pozicion ku po dëshërën, do më thonë të rrujnë pozitat Lumer Abdigjiku dhe Vjosa. Osmani kam bisedu edhe me njerës të LDK-s, absolut nuk jam për... Qa e tjetë presidente? Jo, nuk jam për këtë formë që ka zidhe Abdigjiku, natërisht. A i tash mund me thonë, po ka që vota këm po. Po, vazhdojnë Vjosa Osmani me qenë emër i... Lidhjes demokratike për president? Po, unë mendoj që është një emër që mendoj që duhet të gdhendet me shkronja, nuk e di të orta, po duhet gdhendet me shkronja të dukshme si shkatrusja me madhe e lidhjes demokratike. Dhe tani kthehet dhe e mbron lidhjen demokratike për me hy në koalicion me VV. Ndërkohë që VV-ja nuk do t'ja shpërblej dhe me merit, unë mendoj që këtu ja heqi kapelin mënyrë si e ka eliminu Vjosa Osmani. Sepse mendoj që... Si mu i me thonë sheshat, kështu... Po, i kemi 1 minutë kohë, kështu që ju lutëm. Po, është indiki për kënd do që hen koalicion me Kurti. Për arsye se është garanca vetë me partive opozitare, cilat dhe që të hynë, që përmes postit presidentit e siguron, si me thënë marrëveshjen e vetë. Po, edhe qëndrueshmëri. Me kryekomendar, me poste ministrore, me mos mirëbesimi që ka kriju në
relacione politike zoti Kurti. Po, Sa dhe prandaj për s'po pranon qeverinë, LDK-ja, nesër e prish okej. qeverinë. Edhe nëse sa rrinë marrëveshje, unë mendoj që Kurti ka dalë fitues në raport me LDK-n këtu. LDK-ja, domethënë merr goditjen e radhës dhe fitoria e Lumer Abdigjikut është fitore e Pirrës, dhe ai do ta fundos LDK-n duke tentuar ta mbajë veten lider të Ligjës Demokratike. Kemi dëgjuar në këtë citat, Kurtit i dohen votat e AK-s, dhe natyrisht ndoshta niset edhe për premisa, mësëm Selman Dardani niset edhe për atyre premisave, kur kanë bashkëpunu ma herët në opozit kundër qeverisë Saqit me Ramush Haradine, që konsideru që Ramush Haradine ka qenë... Dardan, me ndonë edhe njerë ju aliancë. Me akën pas kemi punë këtë ditë. Po, kemi ndrit në fund, përso. Ditën që jo veç alianca, po sidomos alianca, e shkel fjallën e dhënë, për cilën e ka dhënë, mu nuk kam Jo, jemi vetëm në këtë linje. 6 pikat janë për të mirën e Kosovës, bëjmë edhe diçka tjetër. Qëndrimët për lider, si cili lider, qëndrimit vetë, fjallës dhënë, duhet me marë. Me qëndrum, pa e kuptoj. Faleminderit për sot.